Miqtë e emisioni Prognoze, përshëndetje, jemi në Telesport edhe këtë javë për të folur për ndeshjet më të bukura të kampionatit shqiptar. Do të flasim padyshim për 5 sfidat e kësaj jave, pra të javës së 21 të Superligës, por edhe për kampionatet e huaja. Por do ta përqendrojmë diskutimin tonë në fillim të emisionit edhe në atë që ka marrë, le të themi, vëmendjen më të madhe të opinionit sportiv gjatë kësaj jave. Është ndoshta një nga ngjarjet më të rënda nëse do të përfundoj ashtu siç kanë kërkuar 2 inspektorët e Komisionit Etikës në UEFA pra dënimit të Skënderbeut me 10 vite përjashtim nga Kupat e Europës. Ndjekim siglën dhe rikthehemi përsëri në studio për të folur më pas pikërisht për gjitha këto sa tham. Jemi në studio dashur miq, tashmë për të folur pikërisht për atë ngjarje e cila ka marrë vëmendjen kryesore të opinionit sportiv në vend, por jo vetëm. Do të flasim pikërisht për Skënderbeun. Fillimisht prezantojmë kolegun Alfred Lleshi që është çdo javë me ne në emision. Përshëndetje Fredi. Përshëndetje, mirë se vjen. Është shoqëruar java pikërisht me një ngjarje, le të themi, të jashtëzakonshme në futbollin shqiptar. Nuk është se ka qenë, le të themi, në një farë mënyrë e pritshme pasi mendoi se ishte mbyllur. Ju personalisht, si e keni përjetuar si gazetar sportiv, por edhe një si futbolldashës? Normalisht është një lajm që, si thua, qëndron tashmë si shpat Damokleu mbi futbollin shqiptar. Unë mendoj që e tejkalon në sferën e vetëm të Skënderbeut, pa çka se dënimi i paralajmëruar ose pretenca e kërkuar nga 2 komisionerët e etikës është vetëm për Skënderbeun që të dënohet me 10 sezone, pra 10 edicione nga Kupat e Europës dhe 1 milion euro xhop. Unë mendoj që kjo, nëse do të bëhet realitet, është një dëmtim i madh për gjithë futbollin shqiptar. Nisur edhe nga disa informacione që unë personalisht kam nga kolegët, si thua, huaj nga Zviceran, UEFA nuk është se ka në nënhetim vetëm Skënderbeun, por Skënderbeu, si thua, ka nisur ka 2 vite të rrugë gjyqësore që tashmë në hapin e parë është në kas për pritur përfundimin për çështjen që ka reklamuar për titullin që është hequr nga etika e Federatës Shqiptare të Futbollit, por janë edhe disa klube tjera shqiptare, të cilat sidomos po jetojnë për ndeshjet miqësore në fazat përgatitore verore që kanë luajtur jashtë. Pra mendoj që tashmë është një fortunë për futbollin shqiptar, jo vetëm për Skënderbeun, por duke qenë se Skënderbeu ka qenë, si thua, qershia mbitor të gjithë kampionatet shqiptar në vitet e fundit. Fokusi normalisht që është aty sepse kemi të bëjmë me një skuadër që bëri krenar jo vetëm qytetin e Korçës, por gjithë Shqipërinë me arritjet në Kupat e Europës. Në fakt duket një situatë jo normale, duke menduar që her pas here, jo vetëm kampionatin shqiptar, por në gjitha kampionatet e huaja kemi dëgjuar pikërisht për trukime ndeshjes, për fiksime rezultatesh e shumë të tjera. Mos është kjo një lloj, le të themi, tendence për të dënuar më të dobtit, pra pikërisht UEFA gjën Shqipërinë si një vend i vogël dhe e dënon, apo realisht mund të jetë një nisëm e UEFA-s për të ndërmarrë edhe për të nisur një hetim, le të themi, mbarë europian pikërisht për futbollin e pastër? Shiko, gjithmonë i vogli është, si thua, bëhet kurban për dhënë shembull nga institucione të tilla që paktën siç është vërtetuar me largimin e qoftë presidentit të FIFA-s, qoftë ish presidentit pra të UEFA-s, kanë qenë vetë institucione, si thua, jo shumë transparente, jo shumë të rregullta, ndërsa me ardhin e drejtuesve të rinj unë kam përshtypjen që ka ndryshuar qoftë filozofia punës tyre, por janë të interesuar për një transparencë më të madhe në futbollin evropian. E tillë kam përshtypjen që është dhe marrëveshjet që kanë nënshkruar në mesjavë UEFA me Komisionin Evropian, pra zgjerohet, si thua, rreth i hetimit, rreth investigimit edhe përmes Europolit, policisë europiane për ndeshjet e futbollit. Është e vërtetë që skuadrat ose, si themi, shtetet vogla siç është Shqipëria vijnë në syrin e ciklonit për të bërë shembull për tjerët, por mund të qëndrojë edhe tjetra. Mos vallë ne e kemi tepruar, si thua, me këtë gjë. Në këtë kuptim duhet mbetur, si thua, duhet pritur për të shkuar deri në fund të seancave juridike, komisione juridike që ka jo vetëm UEFA, por kanë parasysh dhe kasin, sepse ai është organi fundor, si thua, që vulos gjithçka, për të shpresuar që ndoshta, si thua, ato luhatje të basteve që kompania Federbet, që është në qendër të investigimit, të mos jenë, si thua, shkaku i një dënimi madhor. Për mua 10 vjet janë vërtet shumë, që ka do të thotë që Skënderbeu i bie, si thua, si ta shkriq të skuadër. Fakt, ka pasur reagime të shumta në vend, qoftë në media, por qoftë edhe nga, le të themi, nga analistë të futbollit, disa kanë qenë pro të paktën publikimit të dosjes, disa kanë qenë kundër, pra ka një lloj, le të themi, ndarje. Si e komentoni pikërisht çështjen, duhet të hapeshin, le të themi, të hapej dosja pa u marrë vendimi, pra sa i shërben kjo, le të themi, në një farë mënyrë
çështjes, a dëmton realisht futbollin shqiptar pikërisht publikimi i kësaj dosje pa u marrë një vendim ende? Normalisht kjo është, si thua, një thik me dy presa. Nga ana e parë kemi të bëjmë atë që thatë ju, pra e dëmton paraprakisht, edhe nëse po supozojmë që nesër vendimi do jetë jo i paralajmëruar pra me 10 sezone pezullim nga Kupat e Europës, është një dëm që i paravendoset futbollit shqiptar. Megjithatë nuk mendoj që kjo çështje, si thua, ndoshta është përtheu tani, por sinjalet kanë ardhur me kohë, sepse në Federatën Shqiptare të Futbollit kanë ardhur rregullisht, si thua, dosje nga UEFA. Madje UEFA, përfaqësues të UEFA-s dhe FIFA-s kanë qenë këtu, kanë kërkuar dhe bashkëpunimin e prokurorisë shqiptare dhe të policisë shqiptare, por në dokumentacionin, pra relacionin për cilin flitet te Skënderbeu, pretendohet nga organet, domethënë qeveria e futbollit në Europë, që organet ligjzbatuese në vendin tonë nuk kanë dhënë asnjë informacion. Madje e tillë është dhe vendimi i fundit të prokurorisë që ka mbyllur gjitha, si thua, procedimet për trukime në futbollin shqiptar. Është rast unik në fakt që kjo dosje pikërisht e përpiluar nga dy inspektorë të UEFA-s, të Komisionit të Etikës, pikërisht një specialist bastesh dhe tjetri avokat, pra dy hetues, le të themi, në një farë mënyrë që kërkojnë, kanë parashitur pretencën. Ka një veçanti, nuk ka përgjime telefonike, nuk ka përgjime, le të themi, cilat mund të komplikojnë ose mund të implikojnë persona konkret, por ato janë bazuar pikërisht ndryshim koeficientësh dhe në, le të themi, në një farë mënyrë në analizën e lojës lojtarëve. Pra, logjikisht dhe praktikisht, a mund merren këto për baza për të, le të themi, për një dënim kaq të madh për Skënderbeu? Duhet të patur parasysh që UEFA ka bërë një marrëveshje me kompaninë Federbet, e njohur për monitorimin e luhatjeve të koeficientëve të basteve, dhe ky, si thuash, është një hetim jo penal, në aspektin që duhet marrë prova, siç thatë ju, përgjime ambientale ose telefonike, pra ngelet brenda sferës disiplinës sportive, të organeve juridike që ka vetë UEFA. Pastaj, nëse do të shkojë çështja, kanë përshtypjen në KAS, sepse e tillë duhet të jetë rruga që duhet ndjekur nga Skënderbeu në rast një dënimi të rënd. Pastaj atje duhet mbetur, si thua, në mbrojtjen që do të ketë, si thua, Skënderbeu, që për mendimin tim duhet të ketë një mbrojtje të huaj dhe për momentin po përfitet për një studie avokatore në Gjenevë. Mendoj që, si thua, UEFA do të marrë një vendim pa diskutim mbi bazën e këtyre, sepse ata janë zyrtar si thua, të punësuar të saj, pra do ta marrë për bazë qoftë disiplina, qoftë komisioni i apelit, dy komisionet juridike që ka UEFA, do ta marrë për bazë. Por pastaj gjykimin KAS kam përshtypjen që do të zaurohet në rrugë edhe më të tjera, pra jo vetëm të aspekti sportiv, por kjo mbetet pastaj në cilësinë që do të bëjë mbrojtja e skuadrës Skënderbeut. Edhe diçka të fundit për ta mbyllur këtë diskutim, fakt që do të jetë një diskutim që do të vijojë për shumë kohë. A mund të ndodhë realisht, pra ju e thatë pak më parë, a mund ndodhë që Skënderbeu të dënohet kaq gjatë, apo ai ka shanset që të, le të themi, të thyej pikërisht këto akuza dhe të dali pafajshëm, ashtu siç në kampin koçar tashmë kanë bërë ose kanë si pretendim që ne do të dalim pastër në fund të këtij procesi? Natyrisht ne gjithë shpresojmë dhe urojmë që Skënderbeu të dali pastër, pra të mos marrë asnjë dënim, sepse ne kemi të bëjmë me skuadrën më cilësore, më të investuar, më potenciale, si thua, në dekadën e fundit. Por nisur nga faktet ose nisur nga pretenca, nëse shprehemi kështu në një gjuhë penale, duke bërë analogji me gjykatën dhe prokurorinë, pra në një gjykim të civil, si thua, unë mendoj që nuk do të dalë pa gjë, si thonë, si themi në shqiptarët, Skënderbeu në këtë histori, sepse është e përfolur, si thua, ka mbi 4-5 vite. Plus që kundër saj, me sa kam lexuar unë, kanë, si thua, dëshmuar edhe drejtues të skuadrave kundërshtare, kam parasysh Tuku Sradesin e tjerë në kundërshtar të vet pra në Kupat e Europës. Ndaj mbetet për të parë se sa do të arrijë, si thua, mbrojtja e Skënderbeu për të amortizuar këtë dënim, që do ishte vërtet vrastar, pra 10 vite jashtë Kupave të Europës, me një klub shqiptar që gjithë ata ardhurat presupozohet që vinë nga UEFA, pra nga angazhimet në kompeticionet europiane, do ishte vërtet një si thua, një dënim maksimal dhe shembullor për Skënderbeun, që ngulmoj do jetë dënim jo vetëm për Skënderbeun, por do ishte dënim për gjithë futbollin shqiptar. Le të shpresojmë fakt që nuk do të ndodhë kështu, pra pikërisht që nuk do të dënohet Skënderbeu, sepse do të ishte një humbje e madhe për futbollin shqiptar dhe padyshim
Ne jemi të interesuar që futbolli shqiptar në fund të ditës jeti pastër jo vetëm për vetë, le themi, atë që përfaqëson futbolli, por padyshim për tifozët cilët e ndjekin dhe janë mira zemra që e duan futbollin e pastër. Lëm pas këtë temë dashur miq dhe flasim tashmë për prognozën, flasim pikërisht për ndeshjet e kampionatit shqiptar fillimisht. E nisim me Kuksin dhe Lleshin, do të jetë një sfidë mjaft interesante. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi në studio për të folur pikërisht për këtë sfidë. Kuksi mori një fitore mes polemikash, por edhe me merit javën e kaluar kundër Partizanit. Ishte një ndeshje që nisi jo mirë për ekipin verilindor, por përfundoi me 3 gola në rrjetën e vendasve dhe me një tjetër sukses në kampionat. Këtë javë ekipi drejtuar nga trajneri Petr Pakul do të luajë në shtëpi ku do të pres pikërisht ekipin e Lleshit të drejtuar nga Gentian Mezani. Këtë sezon Kuksi ka një histori suksesi me ekipin Kurbinas. Të dyja ndeshjet në fazat e para të kampionatit i ka fituar. E para në shtëpi me rezultatin 3-0 dhe e dyta në Llesh me rezultatin 1-0. Pra të dyja sfidat ekipi verilindor i ka fituar në drejtimin e ish trajnerit Mladen Milinković, por tani më ka një tjetër teknik në krye të pankinës dhe që duket se i ka dhënë një tjetër ritëm skuadrës. Ndërkohë Lleshi vjen në këtë përballje mjaft i karikuar pasi tashmë ka siguruar dhe gjysmëfinalen e Kupës së Shqipërisë. Por njëkohësisht ekipi Kurbinas ka një mundësi jo vetëm që të akmerret për 2 humbjet sezonale të shkaktuara nga Kuksi, por njëkohësisht në rast të një surprize në këtë ndeshje i merr dhe vendin e tretë në renditje e ekipit verilindor. Ndaj sfida mes këtyre dy ekipeve do të jetë një tjetër përballje e luftuar dhe me shumë rivalitet, ku padyshim të dy trajnerët do të hedhin në fushën e lojës formacionin më të mirë të mundshëm për të kërkuar gjithashtu edhe pikët e plota nga kjo sfidë. Në fakt, Kuksi është ekipi vetëm që i ka marrë, le të themi, Lleshit 2 fitore në 2 fazat e para. Do të ndeshen përsëri në fazën e tretë tashmë përsëri në shtëpinë e verilindorëve, pra në Zeqi Ymeri. Ka qenë një makth, le të themi, stadiumi i Kuksit pikërisht për ekipin në këtë sezon. Duket se kur Pakult e ka thyer disi këtë makth, por përsëri mbetet, le të themi, problemi i ndeshjeve në shtëpi ku Kuksi pëson shumë dhe me më pak pikë. Ky është një realitet tashmë, skuadra e Kuksit në shtëpi ka po ndesh si thua vështirësi të konsiderueshme. Këtë tregojnë rezultatet e arritura jo vetëm të këtij fillim viti, por edhe të fund vitit kaluar. Kemi të bëjmë me një skuadër për mua të rilindur në krahasim me drejtimin e Milinkovićit. Është një skuadër që ka krijuar tashmë një fizionomi tjetër loje, ka konfirmuar një qendër sulmues shumë potencial siç është Guri, i cili po shënon nga ndeshja në ndeshje. Shikoj edhe përforcimet e Dimrit janë ingranuar mjaft mirë me skuadrën. Pra Kuksi është ngelet si thua në atë suazën e skuadrës kampione në fuqi, që kërkon tashmë jo të mbrojë kurorën, kam përshtypjen sepse matematikisht ekziston si mundësi përderisa ka mbetur gati të zhvillohen edhe 2 faza, por është skuadra si thua bashkë me flamurtarin, të cilat do të luftojnë për vendin e 2 dhe 3 për zonën europiane. Sa i takon ballafaqimit me Lleshin, kemi patur si thua ndeshje mjaft të luftuara mes këtyre 2 skuadrave, të paktën në 3 sezonet e fundit. Madje ka patur si thua edhe ashpërsi qoftë në fushën e lojës, por edhe mes tifozërive. Kemi parasysh incidentet në Kukës, por kemi parasysh edhe incidentet në Llesh. Pra është më shumë se një derbi mes këtyre 2 skuadrave, që thua që i përkasin në zonës veri lindore. Unë mendoj që skuadra Kuksit jo vetëm nisur nga faktori fush, por edhe nga si thua vjushmëria mjaft pozitive që ka. Ajo vjen pas një fitoreje me përmbysje bindse ndaj Partizanit 3-1. Mendoj që këtë radhë do t'ja dalë me sukses, edhe pse si thua ngelet ai makth i fushës pritse, që për mua më shumë se sa fusha pritse kam përshtypjen që është cilësia e fushës, pra sepse atje kemi të bëjmë me terreni sportiv, pra cilësia dhe përmasat që janë më të vogla se në stadiumet e tjera. Pas në fakt një takim të kryeministrit Rama me presidentin e Kuksit, që në fakt është edhe një funksionar i Partisë Socialiste, për çështjen e stadiumit dhe pritet që të ketë zhvillime të reja për sa i përket stadiumit gjatë të këtij viti. Megjithse ajo fush realisht vjet ka qenë le të themi arma kryesore e Kuksit për fitimin e kampionatit, nuk humbi asnjë ndeshje. Kurse këtë vit është kryer në makth, por Lleshi përsëri është një nga ato ekipe që surprizon qoftë në transfer, duke pasur parasysh edhe faktin që vjen nga disa ndeshje pozitive në kampionat dhe në kupë, tashmë e ka siguruar dhe gjysmëfinalen e kupës. A mund të ketë mundësi që të bëjë le të themi një surprizë
Normalisht surprizat në futboll janë gjithmonë të pranishme, pra. Po të shikojmë dhe renditjen mes dy skuadra i ndajnë vetëm 2 pikë. Po të shikosh dhe ecurinë e skuadrës Kurbina se është një skuadër si thua me soliditet, qoftë mes reparëve, por qoftë edhe nga java në javë. Pra, dhe zhvillon futbollin për mua më të bukur. Tu meritat i shkojnë pa diskutim trajnerit Gentian Mezani, por duke patur parasysh si thua statistikat e sezoneve të fundit mes këtyre dy skuadrave, skuadra Kukësit ka arritur që triumfoj edhe brenda fushës Laçit. Dhe kam përshtypjen që ky trend nuk do të ndryshojë edhe në këtë ndeshje, edhe pse unë e thash parashikoj një ndeshje shumë të luftuar, madje të ashpër, dhe mund të zgjidhet si thua me fal individualiteteve, ku në spikata gurin të Kuksi, por kam përshtypjen që edhe Reginaldo nuk mbetet pas tek skuadra Laçit. Dhe unë, si thuash, jam për një rezultat, si thuash, të ngushtë me skuadrave, natyrisht favorit është Kuksi. Padyshim që është Kuksi sepse luan në shtëpi, por padyshim ka dhe cilësi. Megjithëse mungon Bakaj, ka një sulmues i Guri që tashmë është kthyer në gola shënues të rregull në kampionat dhe që le themi i ka dhënë frymëmarrje ekipit pakult, edhe pse gjatë merkatos janarit nuk mundën që të gjeni një sulmues racë në një farë mënyrë. Normalisht Kuksi, unë e thash dhe pak më përpara, me merkatën e dimrit që ka kryer, ai ka arritur të marrë disa element mjaft cilësor, qoftë Gjergjani Zarja, qoftë futbollisti tjetër i ardhur nga Kroacia, cilët janë ingranuar direkt me formacionin titullar të skuadrës Kuksit. Kuksi përveç Bakajt ka dhe mungesat e dy qendërmbrojtësve Alla dhe Shameti, pra mungesat e tyre janë të konsiderueshme, të ndjeshme për mendimin tim, por duke patur parasysh që paktën dy qendërmbrojtësit ishin në mungesë edhe në ndeshjen ndaj Partizanit, dhe skuadra verindore arriti të kthehet nga dizavantazhi 1-0 të fitojë me rezultatin 3-1, edhe pse ajo ndeshje pat, si thuash, mjaft histori me lidhje me gjykimin. Unë mendoj që Kuksi e ka grupin e lojtarëve, e ka potencialin, ka arritur tashmë të krijojë dhe fizionomi tjetër loje me trajnerin pakult dhe është në pole position për të kaluar me sukses këtë ndeshje. Juve rezultatin si e... Unë jam për një rezultat për një fitore minimale të Kuksit. Një fitore minimale, thot kolegu Alfred Lleshi, pikërisht për një ndër super sfidat e kësaj jave në kampionat, pra pikërisht për Kuksi Laçi, që këtë ekipi Verilindori ka marrë 2 fitore në 2 fazat e para të kampionatit dhe padyshim që do të kërkojë të ruajë këtë ecuri pozitive. Kalojmë pikërisht tek super sfida. Është Skënderbeu Partizani. Të dyja ekipet duan padyshim fitoren. Skënderbeu i duhet fitoria për moral, sepse dihet që tashmë marshon në kampionat, po i duhet moral për të, le të themi, për të lënë pas ose për të krijuar një atmosferë më pozitive pas pikërisht publikimit të dosjes për kërkesën për dënim. Do të ndjekim fillimisht kronikën dhe më pas i kthehemi në studio për të diskutuar rreth kësaj sfide. Java 21 e Superligës ka rezervuar të tjera përballje interesante. Kryendeshja e kësaj jave do të jetë pikërisht ajo mes Skënderbeut dhe Partizanit. Ekipi korçar është në ditë të vështira jo për rezultatet, por për shkak të një dosje ku 2 inspektorë të UEFA-s kërkojnë dënimin e klubit korçar me 10 vjet përjashtim nga Kupat e Europës. Shkak janë dyshimet për trukimet të 10 ndeshjeve në Europë dhe në kampionatin vendas. Gjithsesi, ekipi Skënderbeut, edhe pse u përball me këtë dosje, që tashmë i ka kaluar Komisionit të Disiplinës së UEFA-s për gjykim, nuk e humbi ritmin dhe në javën e 20 të kampionatit fitoi kundër Kamzës, pikërisht me 2 gola të një ish-lojtarit të Partizanit, mesfushorit Emiliano Villa. Ajo fitore ringriti sërish moralin e korçarëve, duke u dhënë pak zemër përballë furisë së lajmit për dënimin e pritshëm nga UEFA. Ndonse diskutimet vijojnë, Skënderbeu është fokusuar te ndeshja e radhës në kampionat, sfida kundër Partizanit. Kjo ndeshje do të luhet në qytetin e Korçës dhe pritet të jetë një sfidë mjaft interesante. Stadiumi pritet të jetë i mbushur plot, jo vetëm për të mbështetur ekipin në fushë, por edhe në shenjë reagimi kundër UEFA-s. Ndërkohë Partizani vjen në këtë sfidë me moral të thyer. Përballja me Kuksin në Selman Stërmasi ishte katastrofa e radhës për ekipin e Demave, të cilët u mundën me rezultatin 3-1. Një ndeshje që pati polemika të mëdha për shkak të kartonit të kuq të kulum, por edhe gjykimit, që sipas drejtuesve të Partizanit ishte një anshëm dhe në dëm të tyre. 2 sfidat e 2 fazave të para kanë përfunduar 2-0 për Skënderbeun dhe 0-0. Ndaj Skënderbeu do të kërkojë 3 pikë të tjera për moralin, ndërsa Partizani 3 pikë për të thyer mallkimin. Do të jetë padyshim super sfida e kësaj jave, edhe pse ishte parashikuar të luajë ditën e premte, pra pikërisht sot do të luhet nesër. Do
Do të luhet nesër sepse në fakt Partizani ka kërkuar që të ketë më shumë kohë në dispozicion për të përgatitur ndeshjen, duke pasur parasysh që luajti pikërisht ditën e hënë në javën e 20 të kampionatit. Është një sfidë mjaft interesante, Partizani do i kthehen disa mungesa pasi klubi ka vendosur që të bëjë pagesën e dënimit të disa titullarëve, pra që u dënuar nga Komisioni i Disiplinës në FSHF. Por gjithsesi Skënderbeu mbetet i paththyeshëm në shtëpi dhe ka marrë rezultate pozitive në 2 fazat e para ndaj Partizanit. Është ashtu si thatë ju, Partizani, si thuash, me shlyrjen e gjysmës dënimit me para për aspektin financiar, ka arritur të rikthej për këtë ndeshje shumë të rëndësishme kapitenin Batha dhe mesfushorin Trashi. Janë 2 pika nevralgjike të skuadrës kuqe, e cila vjen pas një humbje për mendimin tim shokuese në aspektin psikologjik me Kuksin, sepse nga avantazhi e pa vetën disavantazh gjithë javën, qoftë drejtuesit, qoftë si thuash mjedisi i kuq ka zier. Kemi parasysh këtu kontestimet e tifozëve që vazhdojnë, të cilët u ndjen të zhgënjur sepse policia sërish kërkoi si të tradhtuar, pra dhe të zhgënjur sepse në dyert e stadiumit, edhe pse klubi kishte thënë që do të hyjet pa karta identiteti, aty u ndeshën me të njëjtin rregull policisë kryeqytetit, e cila është një rregull që qëndron vetëm në stadiumin e Tiranës, pra Selman Sermasi, ku luajnë 2 skuadrat e kryeqytetit, ndërkohë që në rrethën nuk ndiqet e njëjta gjë. Dhe pikërisht këtu ka qëndruar dhe ai, si thuash, handikapi në këtë vendim. Sa i takon atmosferës sportive, sikur se tha dhe ju, Skënderbeu është në kulmin e vet, sepse vjen pas fitores së parë në këtë sezon ndaj Kamzës, pra arriti një ish të Partizanit. Pikërisht, duke shënuar një ish, një dopjet siç është Emiliano Villa, dhe vjen në maksimumin e vet. Por duhet parë, si thuash, se sa do të arrijë të amortizojë atë ndikimin psikologjik skuadra Korçari e pretendës dhënë nga ekspert pra përkatës të UEFA-s për një dënim 10 vjeçar nga Kupat e Evropës, diçka që ndodhi në fakt para transfertës me Kamzën dhe skuadra e Dajës arriti ta suportojë me mjaft sukses dhe të fitojë me merit. Sa i takon Partizanit, është skuadra që ndoshta gjendet, si thuash, në momentin më krucial të sezonit, sepse është e dalë nga Kupa e Shqipërisë, është e zhbilancuar në raport me vendin e dytë dhe të tretë, edhe pse është diçka arritshme, sepse matematikisht gjithçka mund të ndodhë. Prandaj, si thuash, një disfat tjetër në Korçë do ishte, si thuash, një rënje e lirë e skuadrës Starovës, e cila tash më drejtohet nga Klevis Dalipi dhe të bën çudi, si thuash, mos veprimi i klubit për të rikthyer Starovën pasi ka kryer gjysmën e dënimit për ndjekur të njëjtën rrugë si me Bathën dhe me Trashin, pra për ta shlyer me para. Kjo tregon që, si thuash, klubi beson tek Klevis Dalipi, edhe pse ai vazhdon të si thuash, të thotë që është krau i djathtë i Starovës dhe materializon në fush idetë dhe filozofinë e Starovës. Ka dhënë një përgjigje drejtori i Partizanit pikërisht për këtë që ju thatë, pra për rikthimin e Sulejman Starovës, i cili ka thënë që ne nuk kemi vepruar sepse në fakt trajneri nuk duhet ta bënte atë xhest që bëri dhe normalisht për ato është menduar e tillë situata. Por mbetemi pikërisht tek atmosfera. Pritet ketë një stadium të mbushur plot, sepse ndoshta e tregoi dhe para 2 ditësh me atë, le të themi, tubim që bën në Korçë qytetarët e Korçës pikërisht kundër, le të themi, asaj kërkese të UEFA-s për dënimin e klubit. Sa mund të ndikojë kjo pikërisht tek ekipi i Dajës për t'i dhënë një, le të themi, një kram shumë në këtë sfidë? Unë mendoj që demonstrimi mes javës, pra protesta e qytetarëve të Korçës në mbrojtje të ekipit të tyre tregon lidhjen e madhe që ka mes këtyre 2 hallkave shumë të rëndësishme në futboll, që është skuadra, pra ajo që luan në fush, edhe të ashtu quajtur lojtari 12 që tek Skënderbeu është një forcë jashtëzakonisht e madhe. Kjo është treguar në gjitha këto edicione të sezonit kur skuadra e Skënderbeut ka arritur të dalë kampion. Ne kemi parasysh që klubi i Korçës gjithmonë merr përsipër edhe transportin falas të tifozëve në transferta të larta, qoftë duke shkuar deri në Kuks. Pra skuadra e Skënderbeut është gjithmonë e mbështetur nga tifozët e saj. Në këtë rast, e qoftë edhe për inercinë e demonstrimit, pra të protestës së mesjavës, unë pres një tifozëri të shumtë në stadiumin e Korçës, duke patur parasysh që edhe kundërshtari pra i grish në këtë aspekt, sepse ballafaqimi i Skënderbeu me Partizanin në vitet e fundit ka qenë, si thuash, një lloj derbi mes 2 skuadrave
skuadrave që kanë rivalizuar në 2 sezonet e kaluara për titull, mes 2 skuadrave që kanë edhe një lloj armiqësie në thonjza, po të themi, sepse vazhdojnë të kërkojnë atë titullin e hequr të Skënderbeut. Të vitit 2000. Pra është një sfidë, si thua, e hapur dhe luftuar në gjitha drejtimet, sepse tilla janë dhe indiciat. Edhe Skënderbeu do ta ketë grupin e plot në fakt, pra nuk pritet të ketë mungesa të rëndësishme në ekip dhe normalisht kjo e ndihmon ndajën që të hedhë më të mirën e mundshme në fushën e lojës për këtë ballafaqim. Skënderbeu është i plot, edhe po të ketë 2-3 mungesa, Skënderbeu nuk i ndjen sepse ka një grup cilësor lojtarësh, ka një lojtar, ndoshta apostolin më të kompletuar në superiore. Në ana tjetër kemi Partizanin, e cila ka filluar të prodhojë futboll të bukur, të zhvillojë, si thua, lojë të fortë. Të tregoj edhe ndaj Kuksit, edhe pse u gjend, si thua, e përmbysur, nisur nga fakti që ngeli me 10 lojtarë. Pra janë 2 skuadra që vinë në momentin e tyre më të mirë. Skënderbeu ka edhe aspektin rezultativ, edhe renditjen, pra se është i shkëputur, ka komoditetin të mos ndihet nën presion, sepse skuadra më të afërt e ka, si thua, e ka 9 pikë, e ka më afër pra flamurtarin, ndërsa Partizani ka atë rrezikun e presionin e madh që s'duhet të bëjë asnjë hap fals. 11 pikë. Po, diferenca midis vendit parë dhe vendit dytë për flamurtarin. Po, tamam 11 pikë. Pra, Skënderbeu është i çliruar në aspektin psikologjik, edhe një hap fals, po themi, nëse mund ta konsiderojmë një barazim që mund të parashikohet, nuk përbën asnjë problem për të. Ndërsa për Partizanin një humbje tjetër do ishte, si thua, largim më tej, hapa më tej zonës europiane, që është objektivi vetëm dhe, si thua, shpëtimi i sezonit. Rezultati final? Nuk diskutohet që Skënderbeu është favorit, por unë parashikoj një ndeshje të luftuar dhe ndoshta një barazim. Një barazim. Fakt janë 2 skuadra cilat kanë nevojë e para, siç e thamë, Skënderbeu për fitore që i ngre moralin, ndërsa Partizani padyshim ka vetëm një objektiv ose është vetëm rrugë kampionati tashmë për të kaluar në zonën europiane. Është e vështirë, por jo e pamundur. Gjithsesi, lëm pas këtë sfidë dhe do të flasim për një tjetër ndeshje. Lushnja Kamza, fillimisht ndjekim kronikën dhe rikthehemi në studio për të diskutuar për këtë sfidë. Lushnja u duke dorëzuar që në javët e para të kampionatit, problemet në skuadrë bën që ekipi të përfundonte shumë shpejt në vendin e fundit në renditje, ajsa tashmë nuk ka më asnjë shpresë për mbijetesë. Përballja e radhës do të jetë kundër Kamzës. Në fakt ekipit kundërshtar lushnjarët i kanë mundur të marrin një pikë në fazën e parë të këtij sezoni në barazimin 0-0. Në fazën e dytë, Kamza e ka mundur në shtëpi ekipin e Lushnjës me rezultatin 2-1. Dhe tani do të përballen për herë të tretë brenda këtij sezoni. Në fakt, si 2 ekipet e ardhura nga kategoria e parë, pritej që të ishin edhe 2 skuadra që do të diskutonin mbijetesën në kampionat, por në fakt ndryshe nga Lushnja, Kamza tashmë është e lartë dhe është duke siguruar javë pas jave mbijetesën. Ndaj në këtë përballje, Kamza ka mundësinë më të mirë të rëmbejë 3 pikë të rëndësishme, të cilat do të jepnin mundësinë për të vijuar e sigurt rrugën e mbijetesës deri në fund të kampionatit. Sigurisht që në Kamzë edhe mund të kenë më shumë pretendime, duke patur parasysh diferencën e vogël mes disa ekipeve në vendet e para të renditjes. Por gjithsesi, përtej çdo iluzioni për Europën, Kamza tashmë kërkon vetëm mbijetesën. Do të jetë një transfer disi e lehtë për ekipin e Kamzës. Është pikërisht Lushnja ajo që do të presë ekipin e Ramadan Drell dhe duket se do të jetë edhe kjo një ndeshje goxha e sfiduar, pra një ndeshje e sfiduar pikërisht për faktin se Lushnja tashmë edhe pse ka humbur, le të themi, shpresën në një farë mënyrë për të qëndruar në Superligë, ndoshta me raste mund të edhe të bëjë surprizën, por përballë do të jetë Kamza. Si e komenton këtë sfidë? Dihet tashmë që skuadra Lushnjës është skuadër de facto, si thuash, ende në superiore, por kam përshtypjen që tashmë i ka larë duart me elitën e futbollit shqiptar. Në këtë kuptim mbetet për të parë se cili do jetë motivi i skuadrës lagunare, pra se sa do të arrijë të lërë pas krave qoftë problematikën e fundit me ish trajnerin Dedje, largimin e tij, debatet që kanë patur lojtarët në distancë përmes mediave me njëri tjetrin. Dhe nga ana tjetër kemi skuadrën e Kamzës, një skuadër me potencial, një skuadër që jo më kot është konsideruar si hirushje, si thua, e këtij kampionati.
e cila synon zonën europiane, edhe pse trajneri Ndreu gjithmonë ka dashur t'i mbajtë tit me këmbë në tokë, pra duke thënë që parësor është mbijetesa sepse jemi skuadër debutuese në superiore. Dhe nisur nga potenciali, nisur nga ecuria, nisur nga situata qasja dy skuadrave, kuptohet që miqt janë situash me oreks më të madh. Duhet mbetur, thash dhe pak më përpara, për të parë se cili do jetë situash sedra sportive e futbollistëve lushnjar, të gjendur tashmë jashtë garës në çdo drejtim, të rënë edhe nga kategoria, edhe pse gjithmonë duhet presim që këtë ta zyrtarizojë dhe matematika. Fakt, duket se, domethënë, Kamza i ka, le të themi, mundësitë edhe për zonën europiane, edhe pse tashmë pragmatizmi qëndron deri tek momenti ose deri tek fakti i mbijetesës. A mundet ta pretendojë një ekip si Kamza në fakt zonën europiane, duke pas parasysh atë që matematika në fakt e lejon? Matematika e lejon, nuk diskutohet, edhe si thua kanë ngelur gati edhe 2 faza kampionat, pra gjithçka është e mundur, por duke patur parasysh që për zonën europiane rivalizojnë edhe skuadra të tilla si Flamurtari dhe Kuksi, që janë ndjekësit më të afërta të Skënderbeut, por edhe Partizani që për momentin është një vend poshtë Kamzës. Mendoj që kjo do jetë shumë e vështirë, pa harruar që këtu është edhe Laçi, një skuadër që ka bërë paraqitje shumë të mira dhe shpreson po ashtu si thuash që të përfshihet në Kupat e Europës për edicionin tjetër. Pra mendoj që Kamza do jetë një nga ato skuadra që do të renditet në mesin e tabelës, duke arritur për mendimin tim objektivin madhor dhe kryesor që është për të, që ka qenë në fillim të edicionit qëndrimi në superiore, se është një skuadër ardhur ishtazi dhe pa shumë si thuash histori në elitën e futbollit tonë. Rezultati final për këtë sfidë? Unë mendoj që nuk do jetë ndeshje e lehtë për Kamzën, edhe pse skuadra Lushnjës, pra tham, është e dalë jashtë loje dhe do të luftojë, do të tentojë një fitore për tifozët e vet, të cilët tashmë janë në një farmase të zhgënjur dhe nuk janë më të shumë siç ka ndodhur gjithmonë në Reza Haxhiu. Unë jam për një fitore të skuadrës Kamzës, por fitore shumë të vështirë. Fitore e vështirë, thot kolegu Alfred Lleshi, në fakt në letër duket gjërat e lehta, por asnjëherë nuk i di dhe në futboll nuk thuhet kurrë për kurrë. Do të flasim për një tjetër sfidë. Është pikërisht Teuta me Flamurtarin, duket edhe kjo një transfer e lehtë për ekipin vlonjat. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi në studio për të diskutuar rreth këtij takimi. Ndeshjet në transferte favorizojnë Flamurtarin. Ekipi kuqezi do të udhëtojë këtë javë drejt Durrësit në përballje me Teutën. Do të jetë një sfidë tjetër e rëndësishme për të besuarit e Shpëtim Durrës, që tashmë vazhdojnë të qetë në mbajnë vendin e dytë. Ekipi i Flamurtarit ka fituar ndeshjen e parë sezonale në Durrës, ndërsa në shtëpi ka barazuar me Teutën. Por në fillim të sezonit ekipi durrësak ishte shumë herë më në formë se tani dhe shiheshin si një ekip kompetitiv që do të rivalizonte deri në fund të sezonit. Janë ndërruar 3 trajnerë për durrësakët dhe deri më tani në merkaton e janarit u bën ndryshime të mëdha në skuadër. Tashmë gjithçka ka emrin krizë dhe ekipi durrësak do të luftojë për mbijetesë deri në fund të sezonit. Ndeshja kundër Flamurtarit do të jetë padyshim një sfidë që do të luftohet deri në fund, edhe pse vlonjatët vinë si favorit në këtë sfidë. Në javën paraardhëse Flamurtari mundi Lushnjën në shtëpi pa vështirësi. Pikët janë të rëndësishme për të dyja ekipet edhe pse Teuta ka nevojë më shumë se kurrë, pasi vllaznia që ndodhet para saj në renditje është duke bërë ndeshje të mira nga java në javë, madje duke i marrë pikët e plota në ndeshjet direkte, Lushnjës dhe vetë Teutës. Teuta është kandidate potenciale për të zbritur nga kategoria, ka humbur ndeshjet direkte me një rivale siç ishte vllaznia dhe tashmë do të ndeshet pikërisht me një ndër ekipet më të mira dhe më në formë të momentit në Super League, pikërisht me Flamurtarin e vendit të dytë. Do të jetë një ndeshje e bukur në aspektin sportiv apo do të kemi, le të themi, edhe këtu një lloj monotonie? Jo, unë parashikoj një ndeshje si thuash të luftuar, pa diskutim sepse të dyja skuadrat kërkojnë maksimumin, edhe pse Teuta kërkon për si thuash ushqyer shpresat për mbijetesë në superiore, vjen pas një humbje në një finale si thuash mbijetese të parakohshme me vllaznin, ndërsa nga ana tjetër kemi Flamurtar, një skuadër me mjaft ambicie, me ecuri mjaft pozitive, të cilës i rikthehet tashmë në stol në drejtim edhe trajneri Shpëtim Durrë pas 2 javë pezullim.
Dhe duke patur parasysh edhe historikën e këtyre dy skuadrave, qoftë afat shkurtër, por edhe në plan më afat gjatë, gjithmonë kanë domethënë prodhuar futboll të bukur dhe mbetet për tu parë nëse do të vazhdojë ai trendi që skuadra vlonjate ka qenë e suksesshme jo vetëm në Vlorë, por edhe në Durrës. Në këtë kuptim, unë mendoj që do jetë një 90 minutash mjaft i luftuar, mjaft i bukur, që do të dhurojë si thosh emocione, por mund vendoset vetëm nga cilësia, qoftë në aspektin individual, por edhe të grupit që ka skuadra vlonjate, në krahasim me skuadrën e TU-s, është një skuadër si thua riformatuar në një mas të konsiderueshme edhe në janar, me probleme në drejtim në stolin drejtues, pra tashmë është Gentian Begeja, skuadra e tij luajti një futboll të përgëzueshëm, do të thënim Loro Boriçi në ndeshjen pararense, por i mungojnë rezultatet dhe mbetet për të parë se sa do arrit të kapërceja të ngërçin psikologjik atë presionin e madh që t'i jep fundi i tabelës klasifikimit dhe kuotat maksimaliste që skuadra durrësake për mendimin tim ka për të ndjekur lushnjën drejt një kategorie më poshtë. Fakt duket e vështirë sepse edhe rivali ose le të themi Vllaznia do të ketë një tjetër transfer le të themi të vështirë dhe të dyja këto skuadra duket se do të rivalizojnë me njëra tjetrën deri në fund të sezonit pikërisht për zbritje nga kategoria. Nuk diskutohet që Vllaznia dhe TU-ta pra janë në rivalitet të ashpër, të jetshëm, të plot deri në fund, javë pas jave për skuadrën e dytë që do të ndjek lushnjën e kategorinë më parë, por mendoj që Vllaznia me fitimin e ndeshjes drejt për drejt javën e kaluar pra në Shkodër, ka marrë 3 pikë mjaft me rëndësi dhe shkon në transfer të Gjirokastrite, qoftë për të marrë edhe një barazim pra për të mos humbur. Ndërsa nga ana tjetër, skuadrës TU-s i duhet, sidomos në ndeshjen në shtëpi, për të shpresuar i duhet patjetër që të fitojë gjitha ndeshjet, diçka që duhet treguar që ndaj flamurtarit, një kundërshtar që është me shumë potencial, me shumë ambicie dhe që shkon nga ana tjetër për të marrë 3 pikët dhe për të mos, si thua, mos u tundur nga vendi i dytë, sepse skuadra vlonjate tashmë ndjen edhe, si thua, dihatjen e kuksianëve që e ndjekin nga afër dhe ata shpresojnë që të kalojnë me sukses Laçin dhe pastaj të rrisin kuotat e tyre për të pozicionuar në vendin e dytë. Si e parashikon flamurtari Teuta flamurtari në fakt? Teuta flamurtari është në fakt një ndeshje shumë vështirë e parashikueshme, edhe për faktin që deri tashmë thamë që Teuta është një skuadër, si thua, në letër shumë e dobët para flamurtarit. Unë mendoj që do jetë një ndeshje që mund të shkojë drejt barazimit. Drejt barazimit, fakt duket e lehtë në letër, por ashtu siç ka ndodhur edhe herë tjera, edhe në 2 fazat e para Teuta në fakt i ka marrë pikë ekipit të flamurtarit dhe ndoshta edhe pse është shumë herë më mirë dhe shumë herë më lartë se ky ekip, ndoshta do të kërkojë përsëri të bëjë një surprizë ndaj blonjatëve. Gjithsesi, do të presim takimet për të parë se si do shkojnë pikërisht rezultatet në fund të tyre. Flasim për sfidën e fundit. Është luftëtari Vllaznia. Fillimisht ndjekim kronikën dhe rikthehemi në studio për të folur pikërisht për ndeshjen e fundit për këtë javë në kampionatin shqiptar pra në Superligë. Eliminimi në çerek finale nga Kupa e Shqipërisë nga Laçi me 2 humbje në të dyja takimet dhe me një barazim me dhimbje në takimin e javës së 20 të kampionatit po me Laçin, kam bërë që në Gjirokastër të mos ketë qetësi. Skuadra e Hasan Likës kaloi një periudhë jo të mirë gjatë 3 javëve të para të muajit shkurt, pasi tërë përballjet me Kurbinasit u kthyen në makth. Tashmë do të kenë mundësi të kalojnë këtë makth dhe të tregojnë vlerat e vërteta të tyre. Sfida e radhës në kampionat është kundër Vllaznisë. Shkodranët do të udhëtojnë nga skaj më verior i vendit në skajin më jugor për të luajtur kundër ekipit vendas. Miqt vinë në këtë sfidë pasi kanë fituar 2 ndeshje radhazi në kampionat kundër rivalëve për mbijetesë dhe tashmë mund të marrin pak frymëlirisht. Gjithsesi në kampin vendas kërkohet rezultat dhe situata nuk është as pak e qetë, ndaj Hasan Lika është duke bërë llogarit për të ndalur Vllaznin dhe për t'i rrëmbyer 3 pikë Gjokës. Në 2 përballjet e para të këtij sezoni Vllaznia ka marrë në total 4 pikë ndaj luftëtarit, në një ndeshje që ka përfunduar barazim dhe tjetra me fitoren e shkodranëve në Loro Boriçi. Ndaj për Gjirokastritët është momenti për të vendosur bazapeshën në statistika. Eliminimi nga kupa, por edhe ndeshjet e bëra deri tani duket se e kanë, le të themi, e kanë irrituar psikologjikisht ekipin e luftëtarit. Do të përballet pikërisht me Vllaznin në këtë fundjavë dhe është një rival, le të themi, edhe ky i rëndësishëm për sa i përket zonës, le të themi, të mesit të tabelës. Por çfarë pritet të shohim në Gjirokastër? Si do të jetë kjo ndeshje? Si e parashikon përballjen, le të themi, midis
trajneri të gjoka dhe trajneri të liga? Ju e thatë edhe vetë, pra unë shikoj përveç përballjes mes luftëtarëve dhe vllaznisë, e shikoj edhe një përplasje me strategësh, qoftë të ligës në stolin bluzi, qoftë gjokës në stolin kuqe blu. Pra do jetë një ndeshje më shumë, si thua, e hapur, do jetë një ndeshje taktike, një lojë shahu mes dy trajnerëve, të cilët do të kërkojnë që përmes elementeve të tyre që i kanë cilësor, kemi parasysh tek luftëtari atë tridentin e tyre mjaft pozitiv, të përbërë qoftë nga po pikërisht, por edhe Shkurta i cili po shënon tashmë rregullisht dhe për mendimin tim është lojtari më në formë për momentin. Në një farë mënyrë ka lënë, si thua, në hije edhe Abazan, i cili ishte zbulimi i këtij sezoni, por nga ana tjetër është edhe Vllaznia, e cila vjen pas një fitoreje me shumë vlerë ndaj Teutus, një finale siç e thamë përpara edhe mbi atese, dhe skuadra shkodrane shkon të paktën për të mos humbur, siç kanë deklaruar qoftë Sukaj në mesjavë, por edhe trajneri i Gjoka. Në këtë kuptim, unë mendoj që skuadra shkodrane do përpiqet që të mos psoj, pra do jetë shumë e kujdesshme në repartin e pasën, edhe pastaj përmes kundërsumit ose përmes vlerave individuale të Sukajt, edhe pse ai e ka pranuar dhe vetë, si thua, që është akoma jashtë formës sportive, një lojtar mbi peshë, por ka pretenduar që i Zoti është ai që shënon gol kur është mbi peshë, jo në peshën ideale, qoftë me një batut. Mendoj që do jetë një ndeshje që do vendoset nga episodet, edhe nga veprimet individuale të lojtarëve dy skuadrave. Luftëtari do të kërkojë patjetër maksimumin, edhe për faktin se luan në shtëpi, por edhe për një frenim që ka patur në javët e fundit ku përfshihet dhe eliminimi nga Kupa e Shqipërisë. Pra do të kërkojë që të rikthehet tek rezultatet, sepse loja ka qenë vërtet pozitive e Gjirokastritëve. I duhen dhe asaj patjetër, si thua, pikët, sepse për momentin është vetëm 6 pikë para Vllaznisë, pra dhe ajo aktualisht është, si thua, e përfshirë në atë zonën e ftohtë të mbijetesës, ndaj 3 pikëshi në këtë ndeshje do t'i jap, si thua, një shtysë mjaft të konsiderueshme, sepse arrin të shkputet edhe 3 pikë tjera nga një rival, po e konsiderojmë tillë Vllaznin që është ndjekësi më i afërt në zonën e mbijetesës. Duke llogaritur gjitha këto, unë mendoj që skuadra e luftëtarit është më afër fitores, dhe mbetet për të parë tashmë, si thua, si do të paraqiten dy skuadrat në fushë, sepse skuadra Vllaznisë, unë i qëndroj ides, gjithmonë është një skuadër që tashmë do të kërkojë të marrë rezultate më shumë fal trajnerit Gjoka, në kuptimin që të jetë një skuadër taktike, një trajner që gjithmonë studion kundërshtarin dhe përpiqet të marrë maksimumin e mundshëm të skuadrës që drejton. Në dy ndeshjet e fundit kampionatit, në fakt Vllaznia ka fituar pikërisht ndaj dy rivalëve direkt për të rënë nga kategoria ndaj Lushnjës dhe Teutës, por ka pasur disa sinjale, në fakt, që janë sinjale që të lënë të nënkuptosh, sikur dy donatorë shumë të rëndësishëm nga qyteti i Shkodrës, deputeti Tom Doshi dhe ish presidenti Valter Fushaj, kanë dhënë një premio pikërisht pas fitores me Teutën. A duket sikur po kemi dy pronar të rinj të ekipit shkodran? Dhe mund të jetë kjo një arsye pse po ndodhin këto reagime pozitive në rezultatet në kampionat? Sa i takon deputetit Doshi, ai gjithmonë ka deklaruar që unë nuk do bëhem presidenti i Vllaznisë, unë gjithmonë do jem një mbështetës, qoftë dhe donator, ndërsa nga ana tjetër është tashmë publike, si thua, ambicia dhe dëshira e Valter Fushajt për të rikthyer president. Ai ka qenë më përpara në drejtimin e Vllaznisë, në ato kohë kur Vllaznia luante në Kupat e Evropës dhe nuk rrezikonte mbijetesën si në drejtimin e bashkisë. Kjo është një çështje që, si thua, që i përket bashkisë, e cila për momentin po vlerëson asetet e klubit për dalë një përfundim se çfarë do të nxirret në anë në shitje, pra. Ndërsa sa i takon aspekti sportiv, unë mendoj që Vllaznia nuk ka vuajtur nga aspekti financiar. Ne jemi të vetëdijshëm, kemi parë dhe publikimin e rrogave të lojtarëve dhe trajnerit. Unë, për mendimin tim, është tek 3-4 skuadrat më të mirë paguara në kampionatin shqiptar. Por problematika e saj, varësia nga bashkia, si thua, një skuadër pa zot, pa dikë që i qëndron në kokë, e ka bërë që skuadra shkodrane të luftoj edhe sezonet e fundit, por edhe në këtë sezon për mbijetesë. Pra është një realitet që nuk i shkon historisë dhe traditës së Vllaznisë, por ky është realiteti dhe në këtë kohë që jetojmë nuk jetohet shumë me të kaluarën, por me atë që je sot. Do duhet presim fakt shohim se çfarë do të ndodhë pikërisht me çështjen e pronësisë të klubit, por duket se tashmë ka marrë një rrugë, pra duket se Valter Fushaj do të rikthehet në krye si president me 60 deri në 70% të aksioneve të këtij klubi. Njëkohësisht do duhet presim edhe ndeshjen e ditës së nesme për të parë se si do të shkojë pikërisht rezultati, ashtu siç e tha edhe kolegu Alfred Lleshi, duket sikur luftëtari është më i favorizuar në këtë sfidë, por edhe Vllaznia ka etje për pikë dhe rezultate.
Ishin pikërisht 5 sfidat e kampionatit shqiptar të diskutuara dhe të analizuara në një farë mënyre dhe duke u dhënë dhe një koment për sa i përket të rezultatit. Ndërkohë, paraqitja e tabelës renditjes është kjo. Skënderbeu kryeson për kampionatin me 46 pikë, Flamurtari në vendin e dytë me 35, Kuksi në vendin e tretë me 32, Laçi mban vendin e katërt me 30 pikë, është Kamza që ndjek Laçin në vendin e 5 me 29, Partizani në vendin e 6 me 28, 27 ka Luftëtari në vendin e 7, Vllaznia 21, në vendin e 8 Teuta 17 dhe Lushnja pikërisht në vendin e fundit me 10 pikë dhe që tashmë duket ekipi i parë që ka për biletën për të zbritur nga kategoria. Shkojmë në publicitet dashur miq dhe rikthehemi përsëri në studio në pjesën e dytë të emisionit për të folur për kampionatet e huaja. Ain't no stopping it. Let the games begin.